pura moda i dalje ugovost, padušem do komplet, komplet dva do tega. Kaj je nedeleno pokojte večer, čo rad her vinden, da je kan šum štir, da fir moj, da tfir moj, kar še retonale za interesi na seba. Si domos, na Balkanin je trazuvar do šetve, na Balkanin e krizave, të improvizuar dhe të hasmëruar në zveti pa dyshim që një figurë, si që ishte doktor Ibrahim Bogova, do të krenoheshin edhe popujt e mbaj, dhe aji ishte një fakt që ditën e për cilës për në botën tjetër, erdhe tërë bota të ndëron një nga figura më të ndryqë në Balkan. Pse edhe në gjithë pse në ruan, pa dyshim që historia kritikët, analistët, në të amën e afer do të kemë në qëfar të mërën, sepse do t'ju shërben, do t'ju shërben analistët dhe brezëve për zhvillimin dhe ndërtimin e frymës e cina ndërshejku i kishtë nevoj aj rajon dhe ndecan t'i kjo populli cili akoma nuk është në hapit të cilën andruan, përnuan dhe vepruan për arsit e rrugovës, gjenerata rrugovës dhe brezi Republikës, a i cili po shvidot dhe rritës i shton të i bëjnë rrugovë. Për më është një ndërë që të flasë për i bëjnë rrugovë, me cilin kam pasë fatin të bashkë punoj dhe të bashkë rëndoj disa nga qështit kurciale të qështit Kosovës dhe të qështit qitarën në përgjësit. Ibrahim Rugova nuk ishte lidera të një Kosovës. Ibrahim Rugova në vitet 90-a ishte kryetar i këshillit koordinues partive politike të shqiptarëve në Jugosllavi. Ishte lideri i cili me devizjet e tij, me hapat e tij, me komunikimin me botën shqiptare, dhe filloi të afirmoi, ndikoi në proceset demokratike dhe ndryshime rrënjësore të sistemit totalitar në Shqipëri. Je marrë sot në eroj sepse popoj dhe veqe po femër njëherë ka nevoj me një përkushtim dhe me një fanatizm, jo fanatizm primitiv, të ndërgjësohën dhe të rrujnë figurat e mbarën. Nuk e kam pas të atë visep se në ditë kur një eshë me rrugovën, trenosha të shëqraj në Bonë, Bruxelles, Strasburg, Londër, Washington e Gjetyru. Rugova së bashkë me Femjakonë dhe një vargë intelektualesh Kosovës, patriot, atë ta mërgjimtar të devat shumë të cilët, të cilët. U adhetën për krahë asaj filozofie në vitet në dheta ndërtuar kontaktet e para me botë. Kontaktet e para të urës e njohjes në ratë parë mes Kosovës, Gjermanis, Francës, Britanis Mave, Skandinavis, e deri në Zelandën e Re dhe në Australinë në Largët, ku atje para 100 vjetë kishin shkuar shqiptarët e para nga Korça dhe përndërtonin urën e miqësisë për të ardhur vita Ibrahim Rugovës që të rikëthen dhe të ndërtonë dhe të zhvillohë një misi të fuqishme në dëpi të këti komi. Natyrisht që gjatë këti rrugtimi, jo të mejtë, kishtë edhe mangësi, kishtë edhe të mejtë. Për këte do të merët historia arme, si që do të merët edhe sotnja nga vetë fakti si ku ka të ndisa e revizje politike fipas dhekës së ti. Nuk ishte rasi të krejtë randodhe një këto të vjetë e fundë. Nuk ishte rasi për shpejtimi dhe nëzitimi atyre që shpejt e shpejt kërkojnë të varrosej si një vdekje zakonshme. Sepse nuk ju pritej, a e përpjekje ka moshme që nga viti 92, në veçantin nga viti 94-95,
që është në shëndruar në grupet fuqishme për eliminimin e asaj filozofie, sepse e parim nuk është bërë pëngesë dhe për grupe primitive, për është bërë pëngesë dhe për qarëfet dhe vendosës, për armiqë të kumorë si qështë e Serbia dhe për kraqësit e saj që fatë njësish për shdo ditë për mbetën të vërë. Tragikisht, atë filozofi kishtë edhe qarëshet caktume që u përpishën, u angazhuan, ta menjanojnë dhe ta varosin shpejtë shpejtë. Falë dijes, falë bashkëpunëtarëve të ngushtë, falë kryetarit të parlamentit të Kosovës, një nga bashkëpunëtarët, jo të karikave të afërta, por intelektualisht afër njëri tjetrit, i cili me bekimin e tij se gjithë kryetari i parlamentit kërkoi që rrugova qëndëror ashtu siç qëndëron i tërë populli i Kosovës. Ky është i fakt që sot në Nürnberg, në Zvicër, në Austri, në Suedi, në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe gjithë ju të njëjtën kohë thonë se shqiptarët po kujtojnë në gjitha pjesë të Kosovës dhe kjo është një shenjë dhe kjo është një tregim i mirë që kombi shqiptarë, njësë të kombi tonë, vlerësojnë dhe po zhvillojnë dhe po frymojnë në frymën e cila shqiptarëve në përgjithësi dhe Kosovës veçanti i hapi rrugën e vërtetë, zhvillimit, mirëqenjes, mirëkuptimit dhe atë që ishte po hit çdo shqiptari që çdo të prendte i bëndërgohë dhe thonte liri, demokraci, pavarësi, prosperitet, paqë, bashkëpunim dhe bashkëpunditje me miqtë të Kosovës, po i afrohet kjo ditë, po i afrohet kësa kjo shpresë e ndërtuar ndër shekullit dhe e avancuar në dy dekadat e fundit në veçanërisht mendoj dhe besoj që periudha më ndritshme nacional do tjetë periudha viteve 90-ta, se vetë fakti një divizje nacionale që arriti përpara në historinë e saj të burbullon shumicën absolute të kombit dhe të ndërton një sistem paralel, kulturor, social, shëndetësor dhe arsimor në kushtet e një okupimi të një apartheidit pa një orë në Evropë, të tregon që ajo filozofi ishte shumë e fuqishme dhe ajo filozofi e cila paralelisht që tha dhe Zotin Geci nuk mendon dhe vetëm në andrat si që flitët sot se andre shqiptarëve është parasia. Jo, nuk kishtë andrejt, nuk kishtë angazhim dhe kishtë përpjekjeve serioze që atë dëshirë dhe andrë të njerëzve të andruar të shëndronë në realitet të parasimit dhe dirisë saj. Zoti e bekoft, Zoti e ndihmoft këtë popull dhe i lehtë i qoftë dhe i Kosovës i brengë vëllë. Faleminderit.